Ha? Po do të më shku, s'ti ku e ku mblon. Më su demoralizo, se s'ki nevoj mu demoralizu. Qëka është e jotja? Qajte? Së në të shku atë Bo bero. Shambon e më më vdek mutra. A, to më thonë, kur ti bënë diçka me mund, do të me duru. E ti s'mon me duru, që, hec. Kur gjës ka, se s'jam të shku, hajde me hongër. Jënë të hongër diçka. S'na i qitë e ti dani të shkoj? Po, unë e bashkë të vishtë. Vishtë ashtë ajtë nishtë, po do të kë. Që, më falë se që va pishë u me të pashë zotën. U, qa gjumi, më ishë asë gjurë. Që be, ej, o ti majmon. A pe qënë kryta, s'pe qënë. Hajde. Hajde tash. Hajde edhe te kleves. Të rina se për një me nesër kom me shku. Tash pasha zotin, po tonë, nesër kom me jesë. E disim duke të mua kështu. Hajde. Po ti pse po kohën, se s'po të marrë vesh. Ikë më se mi ku trunë, të të dhe ikë. Ti 3-4 mujë së më ke pa heq, e ta është ti këtë me mua. Për leje se unë e disi sa ka më vuj 3-4 mujë, se s'di gjotë, di ba, hajde. Hani, hajde. Trego mu se tira gjona shef jashti, tira gjona anë mrejna. Hani, hajde. Ta është më skoj. Të vi unë. Po si mos vish me jeta ime tje, vla ju më për ty mu shumë pluma mi letin. Mi të vi unë, hajde. Ke më birë. Ti më di qiko. Po sa u për eva brandë të fikën të për shkullë. Ti e qa më boni, më vdek shira për lëre, doli nga dhoma kuqe, pa mu duhet me shku, shkoj ke këva ligjet. U preva fare, pra në thika, tucat bo fëmijë, la gjesat bo fëmijë, ardios, bo fëmijë, lol, bo fëmijë. Gjake dhe omi shala, ju ashtof zoti bereqetin, lekët, qovë shqit lumë të me familit e juja. Amen, amen, amen. Ka që mirë do jetë dhe nëjë sërdo? Ja, njëse, në përtoj do të gjë. Njëse, së përtoj. Rrëvë shë zemë. Te kemi të rejdi të rejshë që i mendojme. Në? Njëse, është do flamur dhe jeshtë gjusë më shtinës. Dhe të zinjë një. Po kullon kjo ujtë. Ma hishë një sëshë, se shëtoj do. Ka. Qelën? Po ti ke përqim për qenëm, se fletë ka, të bovë mirë e, të mos... Mos ke ti përqim për në një këtu. Unë? Për si për në një djallë, për në një vazë, për shaj u dhe punë. Po si ti e ti unë? Hahahaha! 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 Unë përqim. E, a i tua njërës dhe qo, kote, na e, ke përqim, në unë të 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 Tele na i ka pa hire. Se zdi mi rove që hajtë. Ha do flasësh me? Jo mos flas ma. A je modra të bjone. Jo mos ka lidhje, po nuk duhet të duash. Flas ma si fjallë mirë. Qëndo, dzina mendja juve pa e di se që ndije junë. Po jo, më lalala. Ske përqim. I do dhe në linë atë me ditë të përqim e tuaja. A shumë e në unë? A dhe unë ashtu mendoj. Që qa, për kë ka mu më përgjim? Për qelën. Po mi më më regu, është e vërtet. Që atë demu të, atë bëhet qefi të. Po nuk bëhet qefi, po juve mendoni ato gjera që doni vete dhe i përsërisi 500 herë. Por e tema ju është diskutu dhe në prime, që keni mund të lindi diçka. Qa faj ka mund? Ashtu diskutu e tema.